Ndërmarrjet aktive në Shqipëri sipas raportimit të Instat për vitin 2023 kanë qenë 125.736. Krahasuar me vitin 2021, ky numër është rritur me rreth 11.000 ndërmarrje dhe gati 5.000 më shumë se sa në vitin 2022. Sektorët ku është përqendruar pjesa më e madhe e biznesit përfshin tregtinë, akomodimin dhe teknologjinë. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe janë mbyllur 810 biznese, 245 më shumë se sa një vit më parë. Kjo prirje në rritje ka nisur pas pandemisë, kur vetëm në një vit u mbyllën afro 1.000 ndërmarrje. Ndërto, 61.5% ishin biznese pa të punësuar me pagesë, çka tregon se ishin kryesisht të vetë punësuar. Ndërkohë 28.5% e bizneseve të mbyllura kishin nga 1 deri në 4 të punësuar. Sa i përket punësimit, sektorët kryesor mbeten tregtia me pakicë, riparimi i automjeteve, industria përpunuese dhe ndërtimi, të cilët përfshin rreth 21.8% të punësuarve me pagesë në vend. Ndërkohë numri i ndërmarrjeve të reja ka shënuar rënje duke zbritur në 13.000 në vitin 2023, nga 15.000 të regjistruara, të cilat ishin në vitin 2022.